Pushtimi rus i Ukrainës ka sjell kriza të njëpasnjëshme në mbar botën. Ukraina akuzon Rusin se po e përdor luftën për të goditur Europën duke reduktuar furnizimet me gaz, që nga pushtimi i Ukrainës vendet perëndimore kanë sanksionuar naftën dhe gazin rus, duke bërë që edhe Moska të akmerret. Por sa gaz rus përdor Europa? Rusia furnizoi BE-n me 40% të gazit të saj natyror vitin e kaluar. Gjermania, ekonomia më e madhe e Europës, ishte importuesi më i madh në vitin 2020, ndjekur nga Italia. Britania e madhe importoi vetëm 4% të nevojave të saj nga Rusia dhe SBA-t nuk importojnë asnjë gaz nga Rusia. Megjithatë, ato preken gjithashtu kur Rusia kufizon furnizimet në Europën kontinentale, pasi kjo shkakton rritjen e çmimeve globale të gazit. Çmimet e gazit janë pothuajse dyfishuar në Mbretërinë e Bashkuar gjatë vitit të kaluar. Çfarë sanksionesh janë vendosur për gazin rus? BE thotë se do të shkurtojë importet e gazit nga Rusia me 2-3 brenda një viti, por nuk ka arritur ta ndalojë plotësisht. Për të ndihmuar në arritjen e qëllimit të tij, vendet anëtare kanë rënë dakord të ulin përdorimin e gazit me 15% gjatë 7 muajve të ardhshëm. Megjithatë, ka dyshime se ku do të gjejë BE furnizime alternative. Do të duhet të drejtohej prodhuesve të tillë si SBA-t dhe Katarit, të cilët do të transportonin gazin natyror të lëngshëm në cisterna, thot këshilltarja e energjisë Kate Dorian. Por nuk ka mjaft terminale LNG në Europë. Ky do të jetë një problem veçanërisht për Gjermaninë. Si është përgjigjur Rusia? Presidenti Vladimir Putin ka kërkuar që kombet jo miqësore në Europë të paguajnë për gazin në ruble ruse. Kjo ndihmon në mbështetjen e vlerës së monedhës ruse. Polonia, Bullgaria dhe Finlanda refuzuan ta bëjnë këtë dhe Rusia ndërpreu furnizimet e tyre. Disa kompani europiane të energjisë po paguajnë për gazin nëpërmjet llogarive bankare ruse, të cilat konvertojnë euro në rubla. Ata këmbgulin se këto pagesa janë në përputhje me sanksionet. A do t'i mungojë Europës më naftë? BE ka rënë dakord të ndalojë të gjitha importet ruse të naftës që vijnë nga deti deri në fund të këtij viti. Do të lejojë që nafta të vazhdojë të importohet me tubacion. Udhëheqësit e BE-s thonë se kjo është një masë e përkohshme, sepse vende si Hungaria dhe Slovakia varen prej saj. SBA ka shpallur ndalimin e plotë të importeve të naftës ruse. Mbretëria e Bashkuar do të heqë gradualisht importet e naftës ruse deri në fund të vitit. Shumë vende europiane mund të kenë furnizimet e tyre të naftës të kursyera nga ndalimi. Lituania dhe Finlanda morën rreth 80% të naftës së tyre nga Rusia në nëntor të vitit kaluar, të dhënat më të fundit të disponueshme. A do të funksionojnë sanksionet? E ndihmuar nga rritja e çmimeve të energjisë, Rusia mori rreth 400 miliardë euro gjatë vitit të kaluar nga eksportet e naftës dhe gazit në Europë. Bashkimi Evropian thotë se sanksionet e tij të fundit mund të ulin sasinë e naftës që blen nga Rusia me 90%. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.